Hi eci afër këmbës së saj të maj. Gjithmonë e majta. Kur tjetrin. Si kur ta dinte që ajo ani dhemte më shumë në ditët e ftohta. Zonja nuk tha asgjë. Unë vetëm shikoja tokën dhe vazhdova. Dhe qeni i zi, si një hije e gjallë, shkoj me të. Gjithmonë së bashku. Në fshat, të gjithë e dinin. Ajo dhe qeni ishin të pandashëm. Në mëngjes, a i priti që ajo të dilte me kovën. Pas dite, u shtriva mbi rrogoz. Natën, a i flinte në fund të shtratit. Ndonjëherë ajo kolliste. A i do të ngrinte veshët, do të mbështeste hundën në gjoksin e saj dhe do të shtrihej përsëri. Ishte kështu. Gjithë ditën, ajo jetonte në një shtëpi të thjeshtë prej guri në periferi të Gjirokastrës. Kishte një kopsht të vogël perimesh, disa bimë që thaheshin në verandë dhe një radio që nuk funksiononte më siç duhet. Unë jetoja vetëm. Fëmijët jetonin larg. Burri i varrosur vite më parë. Por Hi nuk e la kurrë. Askush nuk e mbante mend saktësisht se nga kishte ardhur qeni. Një ditë ai u shfaq, ende i ri. Ai mbërriti të shkallët e përparme, u ul dhe qëndroi. Ajo mendoi ta largonte, por diçka në shikimin e tij ja ndaloi dorën. Që atëherë, ata ishin një. Ajo fliste pak, pothuajse asgjë, por Higja i kuptoi të gjitha pa fjalë. Ai kishte lesh të zi si qymyri. Pa një njoll. As e bardhë dhe as gri. Ishte e qetë, e shkurtër, e pastër. Vështrimi ngjyrë qelibari errët dukej sikur lexonte mendime. Kur binte shi, ai u mbështoll pranë sobës me dru. Kur dielli shkëlqente, ai shtrihej përmbys pranë saj në obor. Ai ishte më shumë se një qen. Ishte hije. Prandaj, ajo e quajti atë Higj. Ndonjëherë dilnin bashkë në përfshat. Ajo mbante një shport me gjethe. Ai ecte pranë, në heshtje. Disa djem u përpoqën të luanin, por Hi nuk i ndaloi. Ishte sikur puna e tij e vetme ishte të ishte atje. Me të. Pranë saj. Në kohën e saj. Ajo nuk buzëqeshi. Por fytyra e tij u bë më e lehtë kur mbështeti hundën mbi dorën e saj. Ishte sikur, për një sekond, bota pushoi së dhimburi. Dhe ajo kujtoi se kishte ende vap. Në orët e para të mëngjesit, ai u zgjua më herët. E pash duke marrë frym. Lëvizi pak. Unë pshertiva. Pastaj u ktheva për të fjetur. Ndonjëherë ajo e thoshte emrin e tij butësisht, pothuajse në ëndër. Dhe qeni, edhe pse i palvizshëm, dëgjoi. Atë ditë, gjithçka filloi njësoj. Ajo u zgjua nga zhurma e erës që godiste derën. Ai kolli. Ai u ngrit ngadalë. Ai e ndezi sobën. Ai mori ujë nga shtamba. Ai shikoi poshtë. Higj nuk ishte. Ai thiri një herë. Pastaj një tjetër. Ai doli në balkon. Asgjë. Dyshemeja kishte ende gjurmë putrash. Por nuk kishte zë. As në oborin e shtëpisë. As në rrugë. Ajo priti. Ai vendosi pjatën me ushqim. U bë ftohtë. Priti më gjatë. Ai u ul në stol. Ai qëndroi aty për orë të tëra, me dorën në prehër, sytë e ngulur në shtegun që të zbriste kodrën. Hi nuk u kthye atë mëngjes. As pas dite. As natën. Ajo shikoi cepin ku ai flinte. Ishte bosh. Karrigia përpara ishte përmbysur, tasi me ujë, plot. Ajo shkoi në shtrat herët. Por ai nuk fjeti. Duart e kapura mbi gjoks. Syt hapur duke shikuar derën. Jashtë, era u shtua. Dhe për herë të parë, heshtja peshonte rënd në një mënyrë tjetër. Nuk ishte heshtja e dikujt që zgjedh të heshtë. Ishte heshtja e dikujt që është gati të humbas. Tasa ishte ende aty, plot. Ushqimi nga dita e kaluar ishte ende i paprekur, i thatë përreth skajeve. Mbulesa e derës lëkundej ngadalë. Dhe ajo vazhdoi të priste. Plaka ishte ulur në karrigen në verandë me trupin e përkulur, duart në prehër dhe sytë e ngulur në shtegun prej dheu që të zbriste kodrën. Nuk ishte shikimi i dikujt që shikonte, ishte shikimi i dikujt që priste. Gjatë gjithë kohës. Pa i pulitur shumë sy. Pa lëvizur buzët. Hi nuk ishte kthyer. Dita agoi me re. Pastaj u hap pak.
Më vonë, era filloi të ndryshonte. Dhe ajo ishte ende aty. Në heshtje. Me të njëjtën pallto si gjithmonë dhe këmbët brenda çorapeve të trasha. Në anën tjetër të botës së saj, hi përparoi. Pylli ishte i dendur në disa zona. Në të tjerat të hapura dhe të ftohta, toka e lagësht la gjurmë. Por atij nuk i interesonte. Ai ecte me kokën ulur, me hundën afër tokës. Mbante erë gjethesh, gurësh, degësh. Dhe vazhdoi. Gjithmonë përpara. Qeni nuk do të ndalej. Edhe kur çalonte, edhe kur dridhej. Trupi i tij tashmë kishte filluar të dobësohej. Barku më i holl. Putrat e ndyra. Qimet me gjethe të bashkangjitura. Por syt, ende të vëmendshëm. Sikur e dinin saktësisht se çfarë po kërkonin. Në shtëpinë e gruas së moshuar, detyrat humbën kuptimin e tyre. Çaji që përgatitej gjithmonë në orën 10 të mëngjesit vazhdonte të përgatitej. Por tani u ftoh para se të merrej. Buka po vinte lart. Bimët nuk u korrën. Ajo foli me tenxherët. E pastrova pluhurin tavolinës. I palosa çarçafët. Rutina vazhdoi, thjesht nuk kishte më kuptim. Ndonjëherë e lija derën e përparme hapur, edhe pse po hynte i ftohti. Ndonjëherë ai e mbante dorën mbështetur mbi tas. Sikur ngrohtësia e prekjes mund ta thërriste përsëri atë që ishte zhdukur. Hi kaloi një shteg me gur të lirshëm. Rëshiti. Ra. Ai u ngrit. Një prerje në putrën e tij të përparme po i rrifte pak gjak. Ai lëpiu, tundi veten dhe vazhdoi. Ai kaloi pranë një kullote të zbrazët, nuhati tokën dhe eci më tej. Pasditja ra dhe mjegulla u ngrit. Atje në fshat, ajo filloi të ecte më pak. Tani ai qëndroi ulur për më gjatë. Unë flija gjatë ditës. Natën, e ndezja qirinjën edhe kur nuk kisha nevojë. Era e drurit që digjej nuk ishte më aq ngushëlluese sa dikur. Ishte sikur vapa të kishte ikur bashkë me të. Hiç kaloi një lumë të ngushtë. Ai piu. Ai u ndal për disa sekonda, duke parë reflektimin e tij në ujë. Dhe pastaj, ai filloi të ecte përsëri. Ai u ngjit në një kodër tjetër, duke zvarritur putrat, por me të njëjtin vështrim të vendosur. Në kuzhinë, çajniku fishkëlleu. Ajo e mbylli telefonin. Ai shikoi nga dritarja. Qielli po ngushtohej. Ret po binin poshtë, të dendura. Një bubullim në distancë. Dhe ajo erë e njëjtë me kur ai u zhduk. Gruaja u ngrit në këmbë. Me përpjekje. Ai shkoi te dera. Ai qëndroi aty. Syt janë të lagësht. Frymëmarrja e shkurtër. Sikur diçka u shtrëngua brenda saj. Rruga ishte bosh. Por gjoksi, plot. Ajo i mbylli syt për një çast. Dhe ai e ndjeu atë. Nuk ishte frikë. Ishte e sigurt. Diçka po vinte. Diçka më e madhe se vetmia. Diçka më e rëndë se heshtja. Hi, në atë moment, u ndal përpara një fushe të hapur. Era i shtynte flokët kundër trupit. Shiu filloi të binte i lehtë. Putrat lanë gjurmë të thella në balë. Por ai nuk hezitoi. Ai përparoi. Gjithmonë përpara. Nuk ishte ende fundi. Por fundi kishte filluar tashmë. Ajo u zgjua nga zhurma e kollës së saj. I dobët. I ruar. Mëngjesi mezi kishte filluar dhe trupi im tashmë po kërkonte pushim. Ai u ul ngadalë në shtrat. Këmbët po dridheshin. Çarçafi ishte i rëndë. Edhe bota, gjithashtu. Dhoma mbante erë druri të pandezur dhe çaji të ndenjur. Çajniku nuk fishkëllente më vetvetiu. Druri i dyshemes rënkonte nga pesha e heshtjes. Ajo i zvarriti këmbët në kuzhinë. Ai mori një bukë, u shkërmoq mbi tavolinë. Harroi të hante. Ai u kthye me të në dorë. E lash në prag të dritares. Siç bënte më parë, kur lehte jashtë. Ai nuk lehte. Ai e kaloi gishtin mbi pjatën e tij. Tava mbeti në të njëjtin vend. I paprekur. Drithërat e thata. Aroma e kohës. Ai u ul në karrigen më të thellë në dhomë. Ai mbështeti kokën në mbështetëse. Ai shikoi murin. Në të, një portret i vjetër.
Një djalë i ri, me një xhaketë të errët dhe me një vështrim të vendosur. Burri. Ajo nuk i kishte folur prej vitesh. Tani ai murmuroi butësisht. Emra, kujtime, ndoshta lutje. Askush nuk dëgjoi, ndërkohë hi po kalonte një shpat shkëmbor. Prerja në putrën e tij ishte tashmë e thatë, por i dhembte. Ai po çalonte, por nuk u ndal. Ai u ndal një herë, ngriti kokën, ndjeu erën dhe vazhdoi përpara. Shiu i natës së kaluar kishte lënë pellgje. Ai e shmangu pasqyrën e ujit. Unë thjesht eca. Plaka flinte në karrige. Ai merrte frym me vështirësi. Qepallat u dridhen. Duart shtrënguan fort një shami të grisur, të qëndisur me fije të kuqe. Të njëjtin që hije nuhaste kur e harronte në shtrat. Kur u zgjua, orë më vonë, harroi se çfarë po bënte. Ai u ngrit ngadalë, ai eci drejt oborrit të shtëpisë. Ai u ul në një stol guri. Ai shikoi rrugën. Gjithmonë në rrugë. I njëjti ku zbriti dhe nuk u ngjit më kurrë. Një fqinj u shfaq te porta. Ai solli fruta, bukë të ngrohtë. Gruaja e moshuar pohoi me sy. Ai nuk buzëqeshi. Ai thjesht pyeti me gojën pothuajse të mbyllur, a u kthye ai? Fqinjia uli kokën. Ai e la ushqimin. Ai u largua pa thënë asgjë. Hi kaloi një orë të ngushtë. Uji po rrifte poshtë me forcë. Zhurma e bëri të ndalonte. Veshët u ngritën. Gjoksi u ngrit ngadalë. Sytë të fiksuar në horizon. Asnjë zhurmë. Pa erë. Por diçka brenda tij u shtrëngua. Nga ana tjetër, bar i lagësht. Një sorr fluturoi ulët. Hixhi uli kokën dhe e ndoqi. Në fshat, plaka nuk e ndezi më qiriun. Fjeta më shumë. Ai foli më pak. Ndonjëherë harroja emrin e ditës, qytetin, motin. Por unë kur nuk e harrova atë. Pëllura e qëndisur e ndoqi me vete. Unë fjeta me të në prehër. Ndonjëherë e fuste në gojë, sikur donte ta mbante mend erën. Sikur aroma ta mbante zemrën për një natë tjetër. Dielli po perëndonte ngadalë. Shtëpia nuk merrte më aq shumë dritë. Soba ishte fikur për ditë të tëra. Lulet në kopsht janë vyshkur. Perdet e mbyllura nuk dridheshin më. Hi tani po ngjitej në një kodër të ngushtë, plot me shkëmbinj. Qielli pas tij po fillonte të errësohej. Një bubullim çau ajrin. Por ai nuk u ndal. Trupi po dridhej. Putrat u fundosën. Frymëmarrja dhem. Por ai vazhdoi. Një hap. Pastaj një tjetër. Në shtëpi, ajo ishte shtrirë. Sytë hapur. Duart e kryqëzuara mbi gjoks. Koka u kthye nga dera. Unë po prisja. Nuk fjeta. Ai nuk foli. Unë nuk qava. Unë thjesht prita. Dhe dera mbeti e mbyllur. Ajo iku ashtu siç jetoi, pa bujë, pa zhurmë. Ai sapo pushoi se marri frym një mëngjes të ftohtë, me duart e kryqëzuara mbi gjoks dhe shamin e qëndisur të shtrënguar midis gishtërinjve. Sytë gjysmë të hapur, të kthyer nga dera, sikur të prisnin deri në fund. Të nesërmen në mëngjes, fqinji e gjeti trupin. Çajniku ishte plot, por i ftohtë. Soba është fikur. Dritaret të mbyllura. Radioja e heshtur. Lajmi u përhap ngadalë, si çdo gjë në fshat. Disa gra mbërritën me çarçaf të bardhë. Ata mbuluan pasqyrat. Ata i mbyllën perdet. Njëri prej tyre ndezi nga një qiri në secilin cep të dhomës. Një tjetër pastroi dyshemen në heshtje, sikur të donte të kërkonte falje nga koha. Trupi u përgatit në vetë shtratin. Ata përdorën një organin e kuq të qëndisur me dorë. Ata e vendosën pëlhurën mbi ballin e tyre. Ata kryqëzuan krahët me kujdes. Shamia që mbante ishte në nduar, sikur të ishte pjesë e trupit të saj. Jashtë, qielli dukej më i ulët. Re të dendura. Dritë e zbeth. Era kalonte në përçarjet e dritares dhe i bënte flakët e qirinjve të kërcenin pa ritëm. Njerëzit mbërritën pak nga pak. Gra me velo, burra me kapuç të errët. Askush nuk foli me zë të lartë. Disa lanë bukë, të tjera lule të thata. Çaji u vendos në tavolinë. Askush nuk piu. Disa qëndruan për minuta të tëra. Të tjera orë.
por të gjithë thoshin të njëjtën gjë. Me zë të ullët, pothuajse duke përshpëritur, ai ishte i vetmi që mungonte. Fëmijët pyetën se kush ishte ai. Por askush nuk u përgjigj. Sepse të gjithë e dinin. Karrigia në cep, ku ai shtrihej më parë, ishte ende bosh. Tasa, pranë derës, ishte ende aty. I paprekur. Koha dukej e ngrirë. Në mes të pasdites u formua procesioni. Arkivoli, i thjesht dhe i bërë prej drurit të lehtë, u mbajt nga 4 burra. Hapat ishin të shkurtër, të ngadalë. Shtegu prej dheu për në vareza ishte i gjatë, por të gjithë ndoqën pa u ankuar. Sikur çdo hap të ishte pjesë e lamtumirës. Gruaja që e mbylli shtëpinë ishte e fundit që doli. Ai e mbylli derën me kujdes. Ai shikoi nga balkoni. Syt u mbushën, por nuk ran. Procesioni ndoqi shtegun midis shkëmbinjve. Varezat ishin në majë të kodrës. Kryq druri. Tokë e errët. Heshtje absolute. Ndërsa grupi ju afrua portës së hekur, era fryu më fort. Qiriu që mbante njëra nga gratë u shua. Gjethet e pemëve përplaseshin me dhunë në tokë. Qielli u errësua pa pritur, sikur koha të kishte mbajtur frymën. Dhe pastaj dikush ndaloi. Ai ngriti fytyrën. Ai tregoi me sy. Lart në kodrën sipër varezave, një siluet e zezë spikaste në sfondin e qiellit gri. Ishte një qen. U ndal. Pron. Trupi është i fortë, madje i hollë. Kokën lart. Ai nuk lehte. Nuk u lëkun. Nuk lëvizi. Por ishte aty. Duke vëzhguar. Ndjenjë. Askush nuk lëvizi. Askush nuk tha asgjë. Disa i mbyllën syt. Të tjerë shtrënguan grushtat. Sepse ata e dinin. Lamtumira nuk kishte përfunduar ende. Toka ishte e lagësht. Qielli i mbyllur. Ret dukeshin më të dendura se kurrë. Procesioni arriti në vareza. Hapa të ngadaltë. Frymë e mbajtur. Arkivoli i bardhë ishte vendosur mbi 2 dërasa druri në buzë të varrit të hapur. Lulet e kuqe qëndronin ende të forta mbi kapak. Era nuk guxonte t'i prekte. Të gjithë përreth e dinin se ky ishte fundi. Por diçka në ajër thoshte se nuk ishte kështu. Ndërsa burrat vendosnin duart nën arkivol për të filluar zbritjen, një zhurmë e mbytur i bëri të gjithë të ngrinin. Një zhurmë putrash që zvarriten mbi tokë të lagësht. Një fëmijë e ktheu fytyrën i pari. Pastaj një nga gratë. Dhe pastaj të gjithë ndaluan së marri frymë. Nga mesi i shtegut, midis kryqeve të shtrembëra dhe shkureve të ralla, ai u shfaq. Qeni i zi. Përshëndetje. Më i hollë se më parë. Brinje të dukshme. Plag të hapura në këmbët e pasme. Gjuhën jashtë. Pamja e paprekur. Ai ja nguli syt arkivolit sikur ta dinte saktësisht se çfarë po ndodhte. Askush nuk lëvizi. Ai ecte ngadalë, sikur çdo hap të ishte një lamtumir. Ai kaloi pranë personit që dikur i mohoi ujë. Ai injoroi thirrjet e heshtura të atyre që donin të afroheshin. Vetëm eci. Derisa të arrisht te arkivoli. Atje u ndal. Ai ngriti kokën, dhe me një lëvizje të lodhur, ai u ngjit me putrat e përparme mbi buzë të strukturës prej druri. Në gojën e tij, një copë leckë e ndyrë. I shyrë në skajet. Me baldh, por i dallueshëm. Shamia e qëndisur e plakës. Atë që e mbante në flok çdo ditë. E njëjta copë që mbante në dorë kur vdiq. Të gjithë e dinin. Askush nuk e vuri në dyshim. Hi ushtri mbi arkivol. Me kujdes. Pa bërë zhurmë. Sikur nuk donte ta zgjonte këdo që ishte brenda. Koka mbeti mbi kapelen e bardhë. Veshët e varur. Shamin midis dhëmbëve të lirshme derisa rëshiti dhe ra midis luleve të kuqe. Askush nuk mundi t'i mbante lotët. As prifti, i cili i mbylli syt fort. As gruaja që gjithmonë i kishte urryer kafshët dhe tani i kishte duart në gjoks. As burrat që po përpiqeshin të ruanin qetësinë. As vajzat që e kujtuan qenin që shoqëronte plakën në panaire. Hiç nuk qau. Thjesht qëndroi. Edhe pasi arkivoli u ul. Edhe pasi lopata e parë e dheut mbuloi kapakun.
Edhe kur të gjithë filluan të largoheshin, ai qëndroi. I mbështetur në buzë të varrit, trupi i tij dridhej nga të ftohtit, por i palvizshëm. Shamia, tani e mbuluar me baltë, ende ndodhej mbi varr. Në muzg, një nga fqinjet u kthye me një tas me ujë. U përpoq të telefononte. Ai nuk lëvizi. Historia u përhap edhe para ditës tjetër. Njerëz nga fshati fqinj erdhën për të parë. Dhe ai pa. Qeni i zi. Në maj të varrit. I njëjti pozicion. E njëjta heshtje. Disa u përpoqën ta merrnin. Të tjerë lanë ushqim. Asgjë nuk e mbante larg. Ditët kaluan. Dheu i varrit u qetësua. Lulet u than. Era filloi të frynte përsëri. Hiç ishte ende aty. Rojtar i dashurisë. Hija e kujtesës. Mbrojtës i heshtjes. Dhe kështu ai u bë legjendë. Qeni që kaloi fshatra, male dhe varreza për të ushtrirë për herë të fundit mbi atë që nuk e braktisi kurrë. Askush tjetër nuk guxoi ta nxirrte që andej. Deri në frymën e tij të fundit, ai përkiste asaj cope toke. Dhe kur më në fund pushoi, u varros aty. Pran varrit të pronarit. Pa pjath. Pa emër. Vetëm shamia e qëndisur, e ngulur midis gurve. Sepse dashuria më besnike nuk ka nevojë të shpjegohet. Ai duhet të mbahet mend.